Përshëndetje dhe mirë se erdhët në Vlogmas. Jam në Tiranë. Nuk është se kam kap video deri tani fare, duke qenë se isha kështu shumë e ngjeshur dhe po vrapoja për të arritur disa gjëra. Tani un po pres, jam këtu tek bulevardi Zogu i Parë, po pres Arjona. Takojmë Arjonën, pastaj do shkoj direkt tek Thonjë, të bëj Thonjë sot. Në orë 1 kam orarin, jam pak vonë, si gjithmonë duke vrapuar dhe prandaj më vjen pak i natë. Se nuk arrim t'i kapim gjërat në kohë dhe video duhet të bëjmë dhe foto gjitha këto më radhë. Gjithsesi, e shalla do arrit kap sot disa pjesë video, sepse mua më radhe bateria e aparatit, me gjeti dhe kjo e keqe, do gjëroj gjithë të video me telefon sot, dhe do bëhet dhe dallimi midis telefonit dhe aparatit, si nga cilësia, ndoshta edhe nga zëri, ja ta shikojmë gjithsesi. Edhe më komentoni këtu poshtë si ju duket. Unë me telefon e kam më thjesht, më thënë drejta, por gjithmonë tentoj të kem sa më shumë cilësi. Tani po vjen dhe Oriola. Erdi Ola. Ha, mi erdi. Hello. Say hi. Hi. For my vlogmas. Nga të shkojnë. Që nge po shumë e mirë, shumë stylish, shive. Super cute. Shumë e mirë koha. Sa shko ka kafe? Të shko shumë. Tani të shikojmë një... Vintage by Alda? Po, Dreamland. Tani të shohim për nej të foto, pasaj të ullemi. Të heqim fotot, pim kafe dhe marim punën. Kam para, pastaj bëjmë foto, po s'ka ishte. Kjo ka ham, pastaj bëjmë foto. Unë kam bëjmë foto, pastaj ham. Mirë pra, shihemi për pak. Kanë vënë dhe zbukurimet e krishtlindjeve dhe jemi me pamjen. Shijojmë edhe ditën e bukur që është sot. Sot është ditë me diell, ndryshe nga diell. Ta brioche me krem, brioche me çokolat, lëng sheke dhe cappuccino. Je lumtur tani? Po, me lëngun e jetës jam shumë lumtur dhe me vajzën Selen Style që nuk e lidhur me cappuccino. Jo, jam shumë e lumtur me cappuccino në time. Ja dhe pamja jon. Spitali ku kam lindur oj. Po, kam... I, mirë ke t'i zbëm, ku e kam telefonën? Ku e ke telefonën? Kjo është tjera! Alda, ku e ke telefonën, ba? O njerës, ku është telefonën? Ku është telefonën? Oke, bëjën me një foto me tëndë.
Alda Para, po më thosht, është Roj në kalimit e spitali gjinekologjik në Preferesha Krati që kemë përbalë dhe këtoa dhe atë dopsin që kishtë për faktin që ishën ka rëgurruar kjo rruga këto. E, që... Ta një përbëm një vit e... Dunuar. Edhe duke qënë se unë, sa po kam harë edhe lajmë një që të bëm halë, edhe kjo situata në fakt e... Spitali e Vërdal tani fillon edhe shikon pak më shumë interes. Edhe dhe dhe ose si të duftu eksperienca jote. Tani. Se është ajo ideja që më disë privatit apo shtetit. Edhe unë këmë drejtën në më karasishtu që kam qëruar dhe fjallë që mira dhe fjallë të këshia. Tani të kishë një nga afer. Unë do të regoj që të gjëtë sinqertë. Gjithmonë nga eksperienca ime. Unë të gjithë ndjekën, analizat, ekot dhe kontrolin e kam bërë në privat të Amerikani me doktor Halimi, Halim Kosova. Dhe është një ndër doktorët më të mirë, besoj unë. Edhe sinqerisht çdo gjë që më ka thonë ai më ka dalë. Madje edhe për ekot e për çdo gjë që thoshte ti më ngosh të bëj atë, ishte 100% e sigurt. Ne jam shumë e lumtur që u ndoqëm atë. Por ai më sugjeroi që të vija këtu. Kam dëgjuar fjalë shumë të mira e para punës, e dyta punës kam një nga mamia që mua më ndiqte kam i keshën tonë, domethënë, nga Rogerti, që sinqerisht jam shumë falënderuese gjithmonë e kujtoj sa herë kam rënë në dorë, se ajo ka bërë një punë shumë madhe për mua, se kam qenë në raste të vështira, nuk kam qenë një rast i lehtë, po. Edhe Halimi më sugjeroi që të vija këtu, që ka sinqerisht stafi është i mrekullueshëm. Mjekët, mamijet... Ndoshta, vit nga gjë që të bënë që të shkosh të privati, thjesht është privatësia, kushtet. Më thënë që ti je me dhomën të ndë, me njërës të tu afër gjithkohës, kushtet, e vit nga gjë. Po, gjithsesi në ato raste... Po, e ka rregulluar dhe në ato raste ti nuk të bi mendja për asgjë tjetër përveç se të lirohesh nga trupi, do më thënë, nuk të bime një se është pasër, së është pasër, ke këtë, ke atë, dhe pse pasë të tja është në kulj, pavarësi se ka shumë rast aty dhe një gjithmonë kapët, por që si është pasër tja unë dhe aqë kosa kam dhe ka qanë të të klasë nga eksperienca ime. Pas taj, sigurisht, pak lek duhe, ta një po flasim sinqert, se e dim se si funksionon Shqipëri, por gjithsesi unë kam marrë më të mirën e mundshme, jam shumë e lumtur shërbimin që më kanë bërë, edhe pritja që më bëri mamia ishte shumë mirë edhe pse unë kam vuajtur shumë. Po. Më thënë te kjo lindja, unë kam dashur 3 ditë, ditën e javën e 42. 3 ditë më lindje? Po. Më qasën urat në darkë, nga ora 12:30, dhe s'kisha asë një shenjë, vetëm ujrat. Erdhe me vrapë të spitali, si ishim gjithkohës ato ditë po prisnim, do më thënë, ishim të vesh hapur, dhe unë me zi prita që më plasën uja me vrapë, erdhe me të spitali, madhe ajo më thoshtë e dyshot të të punë, a ishin ujra? Po tani unë e dalloj vetë, në këtë? A e sigur që ishin ujra, se po shikon të isha okej, do më thënë, asë një bjes kisha, asë i gjë, do më thënë, përveç plasjen e ujrave. Okej, morën gjitha dhënat. U ikëve në shtëpi? Jo, jo. Nuk u ikëve, sepse unë e pashë aty me futën të dhoma, ku i fusin gjitha gocët, edhe atë natë ndenja shumë pas një dhimbje. Në mëngjes, fillon disa dhimbje të lejta, po që edhe pse janë të lejta, të lindjes nuk janë të lejta si kur të dhemë diku, është të rëmë vetë vetë, këpëta, dhe pse mund tjetë e lejtë. Se të rënda që unë atë një moment që vinë, dhimbje të rënda që duhet me lindë. Ideja ishte se unë në friksova ashtë shumë, e mora me shumë angë dhe kam përshtyve atë mike në ato dhimbje që bonin që të mbinin të forta që unë të lindja, dhe nuk vinin në vlatë fortar, nuk dilin, e kupto, me vinin arsa mu të mlovnin, po jo që të lindja, nuk u hape fare, një centim. Shpesoj më s'ke quna që nga shumë. Po gjithse si duhet t'i dija një informacione që duhet dhije. Nuk u hapja fare, isha shumë ngusht, edhe pse thojnë femrat e gjata ose shtatë larta janë shumë thjesht me lindë, unë do them komplet të kundërtën, ka goca, kishte goca, ishin shumë të shkurta ose të vogla në grup të imta, dhe kanë lindur për 3 orë, vla,
Rëpap, që marrë unë punë. Kurse unë 3 ditë, sa që u bëm shpis me infirmierët, ma mjetë, me gjithë. Edhe Rogerti mas dere. A ti ku të lindesh? Sa që do ju thamë një fakt interesant. Se, sinqerisht, 3 ditë aty kanë qënë me dhimbja nga ana ime me vujtje dhe nga ana Rogerti dhe mamit Rogerti që rinte mbas dere. Si ishte gjatë gjithë kohës nan që a ndodhë brënda, këta? Edhe, ashtë shumë kemi vujtë, më thënë, sa që... Ka paniku, anki, stresi, gjithë shkaje, këta? Unë po vuja, dërsa Rogerti vujtë idejnë që kishte dy njerës brënda, dhe më thënë, unë dhe Rojnë, që nuk e dinin se si do, mund të... Ma gjinër shmët këqijat në ato momenta. Edhe a i thotë, kur themu përshen që më fysi në si ishte eksperienca këndi, i themu në direk që ozo sa shumë kam vujë. Rogerti është që. Lere që kam vujë unë ja bënë. E me gjithë njerës e thotë, o vla dhe pite vujë të linë. Atë mërë të di direk, a i nuk e thotë me këtë kuptimit, po e thotë me kuptimin që vërtet ka vujë atë, sepse a i e ka përjetu më shumë se unë. Po ka një vjetë njërë që dhe një maskull në një mënyrë tjetër, po ka vuaj një po, një po, e ka vuaj, po. Njësit e marrë me këtë idejnë që ti s'ke një do vla, si vujt e ti, ka vujt nusja. Po, është galan, sepse a i e to qëmë së është dishtë. Njerë që ka vuaj unë jam më shumë, hapi së gjithë njerë që ka vuaj kë. Se sa për mundë të tjesë, ato më dhëmë ku kalim në rogje, pra i që ka vuaj unë, brava dhejë ati, të angër me mamie, duke linin, ka papa ty, putu mrejnë. Nisa, është eksperiencë e bukur, po unë arë shumë ambientova, sa që kur dojla dhe i rifilova jetën, mungonte. Mungoni në ato ditë të shumë shme me gjëra. Me qënë se ti bashkë patur eksperiencën dhe shumë fort. Jo, ka qënë shumë rasi veçantë, se isha vetë një gocë aty, që vinin, lindin, iknin, vinin, rrëtullisje, 3 ditë, e njojta gjë, vetëm unë ngelja aty, thoja o sot, ngella këtu moj, filloj stresin vetë vetë, thoja... Një pyetje. Po njënë. Pasëroj, ku të vi motra ose vllai, cili është mundimi i parë? Në operacion, apo edhe njërë? Dhe jeme sinqert, unë jam e lumtur me thënë drejtën që unë e kam bërë vesë. Dhe thajnë dhe kjo është rezultati i ka qarë me plot gojnë dhe thoja s'kam parë dhe nëse më punim atë mjerë se aji që bo Betina pra ndaj ka qënë dhe zjedhe ime për kursin atja jam perfect më përqenë shumë dhe punimi edhe silueta që ajo ka bërë unë tani po shkoj tek rëtëshëja dhe jam pak shumë pak vonë se duhet të bëj dhe grimin me qënë se sot erdha herët në Tiran edhe nuk e bëra atë ku e bëj gjithmonë shu që do shihemi ndoshta tek emisionin nëse do marrë telefonin shihemi apo dola nga rëtëshëja mbaruam intervista më knaqëm tema ishte tamam tema që unë e kam shumë qef normalisht shoppingu dhe e ti se nuk lajmërova pas as vetë nuk e dija se do ishte live apo me regjistrim por gjithësësi do ju njoftoj kur të dalë në YouTube unë më knaqëm shu që uroj t'ju pëlqej dhe juve shu që unë mendoj ta mbyll vlogun e sotëm pasi
është shumë shi dhe nuk kam aktivitet tjetër përveç se ti ke bërë durrës. Uroj ta editoj në kohë, nëse jo do më falni, duke qenë se isha për një punë tjetër sot dhe do shikoni ndoshta videon që do dalë në YouTube. Atëherë, ju falenderoj shumë që ishit me mua sot. Po mbyll këtu vlogmasin e 4-të. Goodbye.